Një numëri subjekteve prodhuese nga sektori i ushqimeve po kanë probleme me qarkullim, kjo si që tha nga masat e ndërmarra së fundi, sidomos pas masës së karantinimit. Përfaqësues të këtyre subjekteve kanë kërkuar sot nga institucionet që tu lejohet bartja e prodhimeve të tyre, nga se ata tashmë posedojnë lejet nga ATK-ja. Arsye kryesore, jo ne ashtë që në mlerë, po kemi pas probleme gjatë qarkullimit në këto pas shpallës së pandemisë, edhe që është shpallë komuna e Ferezoj që karantin. Nuk na kanë pengu në levizion, nuk na kanë lënë për me dalë jashtë komunës Ferezojt. Disa kamit, na të gjithë këtu shka jemi këtu, jemi mledhër, jemi disa prodhus të mëlqirave, të keksave dhe shumë beprimtari tjera të cilët ATK-ja ne ka dhënë mundësin për me punu dhe me furnizu marketat në për të gjithë komunët e Kosovës. Në pritjet e vendimit, këto biznese janë shprehur se do të respektojnë çdo vendim që sillin organet, madje thonë se kanë shumë të punësuar dhe se veprimtaria e tyre është e lejuar nga masat e institucioneve. Duke pritur ta sekretari është në takim me drejtorin e policisë, e ta shumë qëfar përgjegje për ne japin, dhe qka për ne përvërim, ose të punim, ose mështu të nalim edhe na, të pavëzojmë veprimtarin të. Janë rreth 20 biznese prodhuese nga sektori i ëmbëlsirave që janë përballur me transportimin e produkteve të tyre deri tek pikat shitëse.